Sa heri kalon ku fit, thot se është ndirë të takoj mërgatën. Por, këto veprime të kryeministrit Albin Kurti, që janë shtuar goxha ditëve të fundit, për Partinë Demokratike të Kosovës, po dalin të jenë të pandershme. Si pas partis më të madhe opozitare, a i përveç që po e keq përdor dëtyrën zyrtare, njëjt po veprane dhe me burimet shtetrore. Po tenton që të kamufloj agendën partijake si punë zyrtare dhe qeveritare, por qëllimi i tyre është mëse i dukshëm. Kjo sjellje e qeveris nuk është vetëm zhgënjuese, është e papranueshme dhe është e turpshme. Si pas qitakut, Kurti e zëvendësia e ti Donika Gërvala po organizojnë këto takime fushat, kinëse si punë shtetërore, dhe për këtë po bëjnë presion ndaj diplomatëve të Kosovës. Ky është manipulim i pushtetit dhe abuzim i mirëfillt. Prandaj, sot i bëj thirrje çdo diplomati që përfaqëson Republikën e Kosovës të mos i nënshtrohet këtij abuzimi. Shefi qeveritar përveç takimit që e zhvilloi me diasporën të premtën në Norvegji, 5 ditë më parë ai ishte në Austri e në fillim muaj në Zvicër e Gjermani. Një prej portaleve në Kosovë